Vaj ulliri për flokët janë maska që të gjithë do ju kenë në zili. Vaj ullirit mund të konsiderohet si mbreti i tryezës të çdo familje. Ai përmban antioksidant, vitamina A dhe E, të cilat janë shumë të dobishme për të përshpejtuar rritjen e flokëve, si edhe t'u japin elasticitet, densitet dhe shkëlqim. Maska me të verdhë vezë dhe vaj ulliri për flokë të thatë. Për këtë maskë ju duhen 2 të verdha vezë, 2 lugë vaj ulliri, 1 lugë gjelle lëng qepe. Para se të bëni këtë maskë, duhet ta keni vendosur një qep të kuqe në një gotë me ujë të vakët për 24 orë. Bashkoni të verdhat e vezëve me vajin e ullirit dhe lëngun e qepës. Trazojeni përbërësi derisa masa të lidhet. Aplikoni maskën në të gjithë gjatësinë e flokut duke masazhuar me mollsat e gishtave për 5 minuta. Lëreni të veprojë mbi flok për 30 minuta. Mos u shqetësoni, aroma e vezëve dhe qepës nuk do të ndihen pasi përthithen nga vaji i ullirit. Bëheni këtë trajtim të paktën 2 herë në javë.